Debati është përmbrëm në Klik Plus, ku mysafir ishte kryetari i kuvendit Talat Xhaferi. Madje kishte edhe rrahje të tavolinës në temën e anulimit të regjistrimit të popullsisë. Xhaferi disa herë përsëriti se vendimi për anulimin e regjistrimit nuk bëhet në pres konferencë. Sipas tij, nëse Zaev dhe Mickovski janë marrë vesh për ta prolonguar regjistrimin, ajo duhet të shndërrohet në ligj dhe për atë nevojiten procedura parlamentare. Kryeministri ka thënë po shtyhet. Si është kjo? Edhe shohim ne vetëm. Po ju po thoni që s'kam u bëskeni me zbatun ku vend çka ka thënë kryeministri sada? Po ma thoni kështu, ku ka çes me ditë? Jo, jo, ma thoni publikisht. Po jo, thuani po çka do të thotë? Po ju sfidoj. Thunë publikisht që po ju sfidoj. Po sfidon ti. Po sepse po e thoni që nuk mundet të funksionon mbi bazë të konferencës së Prishtinë? Po mos e bëni vetë si konferencë për shtetin e tij. Kush ka bërë konferencë për shtetin e tij? Po normal se për të tjerë. Dëgjom. Po si normal? Shumë në opinion ja. Sa që për punën e kush ka thënë konferencë për shtetin që prolongohet? Po keni thënë, po tani që nuk shtyhet. Po tani që nuk shtyhet. Nuk duhet prolongohet. Po nuk është argument pandemia. Se s'pe përshëndet, ose pse s'pa ankohet. Nuk është argument pandemia që shtyhet regjistrimi për shkak se ne kemi mas zgjedhje për kushtin. Xhaferi gjithashtu tha se për të deblokuar kuvendi duhet të merren vesh të gjitha partitë politike dhe tha se nuk do të ketë seancë tjetër pa kaluar ligjet që kanë mbetur. Ndryshe, siç tha, do të shkoj në shtëpi dhe le të gjejnë një tjetër kryetar. Por do vinte unë. VMR, LSDM, Alliance, Alternative, e Majta, BDI edhe kitë tjerët, të thonë që imi marrë vesh politikisht që është zbloku parlamenti, atër dhe kjerë procedura tjera. Hajt, e ndë gjuat për parlamentarën, Talat Xhaferi. Nuk ka seancë për asë gjë, për deri sa nuk zblokohet edhe formalisht edhe praktikisht parlamenti për ligjit që kanë beta gjë, sepse gjithë kanë da e kanë bua politikë. Kjo është e fundi që e thamë. Nëse ka nevoj, kush do në ndryshe t'i zbatua këtë punë, unë shkoj në shpia ime. Opa. Po me vla? Dorheqja? Jo me dhëmë. A veç shkoni në shpik, shtu pa dhëmë dorheqja? Po nuk pajtojen. Pa në ju kuarumi në juj? Në gjoni kryetarë parlamentit që disbatua, ama unë nuk e kom dërmend me shku dikun tjetër, ku kanë shku tjerët para mi. Nëse shtyhet regjistrimi, Xhaferi tha se ata që kanë akuzuar Ahmetin për shtyrjen e regjistrimit në vitin 2012, tani ata duhet të kërkojnë falje publike. Që 9 vite po bëhet fushat e jashtë zakonshme se Ali Ahmeti, Nikola Gruevski, kanë bërë këtë krim, kanë bërë atë krim, BDI-ja, nuk e di ku, dhe ishte korekte që gjitha ato që kanë bisedu në kontekstin e akuzës ndaj Ali Ahmeti dhe BDI-s për të 9 vite për pezullimin e regjistrimit 2012, ti kërkojnë falje publike njërzore dhe ti ishte, me i tha Ali Ahmetit, o burë, të kërkojnë falje publike, sepse kemi erë në të njëtën situatë që ke qëtë të 2012. Përveç hyrjes së regjistrimit, Zaev dhe Mickovski u morën vesh edhe për zgjedhjet lokale që ato të mbahen në gjysmën e dytë të tetorit. Xhaferi edhe për këtë tha se nuk është në kompetencë të liderëve të caktohet data e zgjedhjeve, sepse siç tha, edhe vitin e kaluar ato u caktuan për më 12 prill, por u mbajtën më 15 korrik.